kemi 37 mandate sepse Tirana ka marrë 1 mandat nga Korça. Dhe këtu kemi një projekcion me kuti bosh, kemi 1282 qendra votimi dhe këtu do fillojmë të shpërndajmë mandatet në momentin që do të kemi, kjo është ajo, pra të njëjtën gjë e kemi dhe ne këtu, por kjo është bosh, ne do ta shohim këtë kur të fillojmë të marrim rezultatet e para. Ndërkohë që ne do ta shohim kur të flasim pak për detaje se si kanë dalë pra se si kanë dalë në 2021, shumë interesante. Prandaj dhe Fieri për shembull është një betejë shumë e fortë elektorale. Sepse në Fieri do të shohim, nuk Fieri është i dyti me 16 mandate. Është i dyti, po gara është shumë ndjeshur. Tash sigurisht llogaritja nuk bëhet duke i marrë aritmetikisht votat që kishte LSI-ja në 2021 dhe t'ia shtojmë sot Partisë Demokratike, sepse LSI-ja nuk ka ndoshta të njëjtat vota aritmetikisht që kishte dhe nuk bëhet kjo mbledhje. Megjithatë do ta shohim rrugës. Po, Juel ndjes? Po të thoja që Vora, qëndrojmë pak ke Vora vetëm pak sekonda për të thënë që aty do duket dhe në vazhdim, dhe ndoshta prandaj dhe nuk po jepet, duke qenë se me sa informacione po më vinë tani, ka ndezur një debat shumë të madh në pjesën e listës së hapur socialiste. Duke qenë se duke u publikuar këto rezultate, në një farë mënyre tregon një trend që ka marrë Vora për emra të caktuar brenda listës hapur të Partisë Socialiste, që janë totalisht kundër, ndryshe nga sa kanë qenë në 2021, ku personi i cili ka marrë më shumë vota në Vorë e kishte në këto kutime nga 1 dhe nga 2 vota. Pra brenda Partisë Socialiste, po më thonë që kjo zonë si Vora, por më thonë edhe kombinati ka ndezur goxha një luftë civile të brendshme brenda antarëve të listës hapur të Partisë Socialiste. Do jetë interesante deri në fund Vora. Ndoshta kjo është dhe arsyeja pse u ndalua në një farë mënyrë që t'jepet rezultati, sepse ajo që ne publikuam, që e kishim ekskluzive, por dhe kutia e dytë që e kishe ekskluzive për domjen, dhe në vazhdim, po tregojnë një trend që me sa duket një pjesë e listës së hapur të Partisë Socialiste që kanë punuar shumë dhe kanë pas pritshmëri të mëdha nga Vora, ndjejnë në një farë mënyre që për Vorën është dhënë pse jo edhe një direktiv shumë më lartë që të shkojë drejt një emri të caktuar, ndoshta pretendent për Bashkinë e Tiranës në garë nesër. Okej, shikon se unë lexova votat, po për shembull të shohësh këtu është shumë interesante se një gjë që nuk e thash tek lista dhe tani ti ma përmende është që në emrat e përveçëm të Partisë Socialiste, pra nëse Partia Socialiste, ma jepni dhe njëra të tabelën, ju lutem se ishte shumë interesante dhe ta mbajmë pak, megjithëse cilësia nuk është. Këtu kemi një projekcion të parlamentit, Kliti ka shkrirë gjithë talentin e tij për të na dhënë një ngjyrosje të ulseve në parlament në momentin që do të kemi dhe shpërndarjen e mandateve. Kjo pra është ekrani. Si do të mbushet deri të premten mbasdite, tha Ilian Celibashi, do të kemi rezultatin para këtë zgjidhje. Por ma jepni edhe një herë atë sepse është shumë interesante atë kuponin e vogël, sepse kuponi i vogël tregon për shembull votën preferenciale brenda Partisë Socialiste dhe vota preferenciale për Partinë Socialiste për shembull është shumë interesante, kemi 75 ka Blendi Goxha. Erion Braçe ka 6 dhe pastaj me 6 nuk ka njëri tjetër, me nga 5 janë Fatmir Xhafaj, Ylli Sheu, Entela Ramosaçaj, gjithmonë me 5 Ervin Hoxha, ministri. Pra këto janë, duket sikur gjithë kanë shkuar për t'i dhënë Blendi Goxhës. Edhe në 2 kutitë e tjera të Vorës që janë infiltruar në media, është po njësoj situata. Te Partia Demokratike, te kjo kuti që pra kemi këto kupon që ka 42, kandidati me më shumë vota është Lorenzo Hoxha me 9 dhe pastaj me 6 është Ilira Mehmeti me 6. Pra kjo është vota preferenciale. Se dham ato, po është interesante kjo votë preferenciale. Për atë e kisha, për atë isha duke folur, sepse duke po nëse shohim dhe kutinë e domjes, po dhe një kuti tjetër që ka infiltruar në media, dhe aty kemi një tavan shumë të lartë të zotit Goxhe me vota në lidhemi pak me Enver Doçi. Enver, të përshëndes, e ndërprem lidhjen bashkë i nderuar, sepse u desh të lidheshim me Komisionin Qendror